Interpoli ka pranuar kërkesën e autoriteteve kosovare që lavdërim muhaxherit të përfshihet në sistemin e kërkimit të policisë ndërkombëtare. Vendosjen e kosovari që aktualisht po lufton në Irak, në emblemën e shtetit islamik të Sirisë dhe Levanit, në listën e të kërkuarve të Interpolit e ka konfirmuar gjykata themelore në Ferizaj. Lavdërim muhaxheri është kosovari i radhës që do të jetë i postuar në rjetin kërkues të Interpolit, si person me rrezikshmëri të lartë. Organizata ndërkombëtare policisë kriminale ka pranuar kërkesën e gjykatës themelore të Ferizajit, e cila e kërkon muhaxherin për veprime të terrorizmit dhe organizim të grupeve për të shkuar në Siri e Irak. Sahit Krasniqi, gjykatësi që ka lëshuar vendimin e flet arrestit ndërkombëtar për muhaxherin, ka konfirmuar se nga sektori për bashkëpunim ndërkombëtar i Ministrisë së Drejtësisë është njoftuar se kërkesa për flet arrest ndërkombëtar është aprovuar. Në këtë mënyrë prej tani muhaxheri do të jetë njëri nga të kërkuarit e Interpolit. E kam lëshuar vendimin për fletares ndërkombëtar pasi janë kryer dy procedurat tjera, fletares lokal dhe fletares qendror. Ka marrë konfirmimin se kërkesa është pranuar dhe personi i lavdërim muhaxheri tani tutje do të jetë i postuar në faqin e Interpolit, ka thënë Krasniqi. Përderisa për muhaxherin është lëshuar fletares ndërkombëtar, sipas gjykatës ekziston edhe një grup tjetër personash ndaj të cilit janë aplikuar masat e fshehta, pikërisht në ndyshimet për terrorizëm. Fletaresi për muhaxherin sipas zëdhënëses Liridona Kozmaçi është kërkuar nga prokuroria speciale. Më 2 maj 2014, Prokuroria Speciali është drejtuar Departamentit për Krime të Rënda të Gjykatës Themelore në Ferizaj me kërkesë që të lëshoj letër rreshtim ndërkombëtar kundër lavdërim muhaxherit, i ka thënë Kozmaçi Radio Kosovës. 3 muaj e gjysmë më pas kërkesës për fletares ndërkombëtar për muhaxherin, kryetari i Gjykatës Themelore në Prishtinë Hamdi Ibrahimi shpjegon se raste të tilla kërkojnë procedura urgjente dhe ato është dashur të kryhen më shpejt. Sahit Krasniqi, gjykatësi themelores në Ferizaj që ka vendosur në këtë rast, ka thënë se Interpoli ka kërkuar një varg procedurash, derisa është dhënë pëlqimi për të kualifikuar muhaxherin si të kërkuar me nivel të lartë të rrezikshmërisë. Zyrtarisht, Prokuroria Speciale e Kosovës kishte nisur në janar të këtij viti hetimet ndaj lavdërim muhaxherit dhe disa personave të tjerë të dyshuar të jenë përfshirë në aktivitete terroriste. Muhaxheri në muajin korrik tronditi botën duke postuar një fotografi tek po i priste kokën një të mituri. Fotografi kjo që u pohua të jetë vërtetën nga familjarët e tij. Përderisa sipas autoriteteve kosovare, muhaxheri është regjistruar në sistemin kërkues të Interpolit. Të dhënat e tij akoma nuk janë vendosur në faqen e dukshme të kosovareve të kërkuar për krime të ndryshme. Pas fletaresit ndërkombëtar për muhaxherin, miratimi i ligjit që ndalon pjesëmarrjen e kosovarëve në luftra jashtë vendit, duket se do të ngrit volumin e kërkesave për fletareset të reja.